ma herët atër kom qenë ma I frymëzum, vujsha ma shumë, piktura ma largojke e mërzinë. Punimet e para kanë qenë shumë thjeshta, por të natën gjumi nuk mërke, si me kur disë më të bukur, mi a qitë një pamje dhe më të bukur, mi a përngjabile një riva, apo një natyra, apo një gjallese qofta ja, apo shpenza, apo në gjajshem. Por dita ditë, së ty punu, ditë natë, sa rrisha me ta punesha ka pak, po kur visha këto, edhe gjysa natës, e më nëzike, ty piktu. Zdo herë që pikturojsha, do të shkësha ty nëzirë nuansa më të mire, më të ardhëna, më të buta për shpirt, për sy, për... Se më qëtësik ajo, më qëtësik e shpirtin. Se me ta vetëm. E kjo më ka shtini pak të mere më ardhë, ditë a ditë, shtu bashkëpunu me shoke, me ata, edhe kështu që... Kër I bona një 15 piktura, atëre fillova pak, që shumë thonë, me hinën në nëmbrellën e këtyre piktarve. Por frymëzimi maj malë që ndodhi, ishte, kisha një kjerë, kështu me një farë të regjeri si, për më kërkon dijem kërë në zjiri, thë të frimë, thë të abonë, me në dhamë në pak në dijem, thë të se sot në vinë e piktort që thë ndepi I Kosovës, thë kime bërët shtafeloja, si kur është kë, kime bërët bez në kësishe, edhe kemi qënë grykë dëqënës e kemi panajirin e gështenjës. Po, I thash, ma tjetër. Unë këqusha veç qësh mi kalu ditën. Se kësha qef në artista. Edhe kur shpërndo materiali për gjithë, une nuk isha jem në unë si piktor, vetëm njëri I thjeshtë. Edhe po I thëmë, mungun dy piktor për Mitrovice, vishin. Ata vishin një farë Skender, valë, si jam oa jam tani në manë. Por një burë shumë I mirë I kosë, ka qena I me një mjekër të bardhë, edhe mungoj e ditë, nuk erdhë. I thash, kolegut, thujo e nësë të ma e gjonë një pesë edhe t'ja një si, dhe në sikur jo. I kisha dy në zënësa që këtu e mësheshim gjuën anglezën në shkollë, por e registru në artin edhe fillun me pikturu, qëka duhet pikturaj, tha, Po shë që, tha prof, tha, këtë kullën, tha, atë pëme që e kemi aty, apo një pëmje natyre, shështu. Ta shë me pikturu, ato friksojsha. Edhe më lindi ideja, veç, kështu, pa pytë kërkon, një ideja e, bona një gardhë, një lundë, duke lundrua, një stanë, një pëmë, thadë dikun e dikun me pëmë, aty më lindi ideja dhe punimin e parë, kishim I dërzu aty, po me që, Une nuk isha I obligu me jo dhonë aty në diqka, adin në shpërblim, po vetëm ju ndimue, ja qëva vajzës. Ajo befasue, ja fala. Edhe një tjetër, dy punimet e para ta e, I kom, I mban ato punimet. Qatë ty, këta fëmija, këta nëzansat, studentat e ri, në përkranë, u sa bukur, arsimtar, po t'i koke artiste e tjera, aty kanë qenë hapat e parë. Por mërzin dhe dhimbjen, thot si I kishte frymëzimin më të madh në artë që deri me sot të numëroj mbi 200 piktura. Për afërsisht kam 250, por fillimisht ma herët atër kom qenë ma I frymëzum, vujsha ma shumë, piktura ma largojke e mërzin, mbi 250 piktura kam. Ka piktur që për një kohë shumë shpejt edhe të shkurt e kryjë. Më varet prej disponimit edhe qëtësit shpirtërore që e kam. Ka piktur që 6 vite, këto ka herë kom punu, për kom pa që në ftyrë pak në gjyra se unë e zakonisht nuk punoj me në gjyra të vajt, por me akryl. E më ndryshoj në tenin e ftyrës më ndryshoj, kështu që dikur ma vonë, e pa atë arsyshme që duhet pak. Mja zbe pak ftyrën, mja kush dikun, edhe do të të mja prume atë farë bukurin që e ka, sa mundet njëri ullë, se në këta prapë duhet me punu.